Menaxhimi i mbetjeve urbane mbetet shqetësimi madhor i banorëve të zonave periferike. Të mbetur jashtë vëmendjes së pushtetit lokal, njësitë administrative vuajnë mungesën e higjienës në lokalitete, qendra fshatrash apo brendësitë e lagjeve periferike. Pas Babicës, shqetësimi i cili është trajtuar në kronikat tona problemore, Narta është një tjetër zonë problematike për trajtimin, mbledhjen apo grumbullimin e mbetjeve. Sapo hynë në fshatin e Nartës, jo më larg se 3 km nga qyteti, e para gjë me cilën asesh është një pirg i madh mbetjesh urbane të pamenaxhuara. Mungesa e kontenierve apo e kontratave me nën kontraktor privat nga bashkia e Vlorës bën që situata të degradojë nga dita në ditë. Për Real Televizion, shqetësimi vjen nga zëri i banorëve të fshatit Nart, pjesë e bashkisë së Vlorës. As ka për të rrugëm flen në dyshe, në ka ardhur deri këtu shfyrti, vetëm në ka shpotor zote nga burgu. Me të gjithë, në mos të shikos. Në bëjë makar, nuk ka lënë gjithë, vëllë, jemi së morë. Qarë të bëjë, do më dhijet shpia e djallë, qiko qarë bëjë. As kishil kemi këtu, as kumun kemi këtu. Ne dhe jemi për i brekë këtu fshatë, qiko, të djetë djetë që grua. Të vëndo njëri, një krepë që aty bëjë. Ata e dhe qarë ata e, se ka gëzorë pare djallë. Të pasrojë, kushë të pasrojë? E quajmë atje që të shkoni poshë qarë bëjë. Dhe jorganë dhe dy sheke dhe, kushë të pasrojë? Themi komunës, komunë e thotë, s'kemi fond. S'kemi fond, qatë të bëjmë. S'kam betur njëri dhe jeri këtu dhe këtë. Të interesohet, vëllë. Ja, plafi, jam të 10 vje që shiko. I shikom, vetë. Pse më pjetë mua? Par dje dërguan një 5-6 punëtor, i pastruan i dojgjën e në ty në vënd. Këshën marrë dhe një makina dhe i pastruan. Tani e ta thonë, s'kemi fonte, s'kemi qatë femë. U a djegin, të mbetit? I djegin, ja. Kanë vënë zjarë. Kështë e ardhur administrator, ja. Këshin vënë një makina t'i para. Kosha, t'i... Kosha, kishte kosha, kosha janë mbushur, i kanë marë, i kanë. Djalosur, ja, shikoni vetë, qa gjendje është. Në ngrën mizat, digjon, konupet. Sërim reat, s'kemi nga të vemi. Ankuar, ditë për ditë ankojnë, ata vinë, i kanë parë. Jo s'kemi fonte, jo s'kemi mjete, jo s'kemi. Ndërko, edhe pse problematika është prezentuar edhe në njësitë administrative të qëndrës, duket se deri më tani asnjë mas nuk është marrë. Ndërko, banorët e fshatit janë solidarizuar dhe sensibilizuar bashkarisht në mënyrë vullnetare në teren për të pastruar kanalet nga mbetjet, por edhe për të menaxhuar mbetjet e tyre urbane në mënyrë të tillë që të mos uzurpojnë rrugët. Më herët, bashkia e Vlorës ka deklaruar se nuk ka fond mjaftueshëm për të kontraktuar nën kontraktorë të cilët do të pagueshin nga taksat e banorëve të zonave periferike për të menaxhuar mbetjet në këto zona, duke lënë problemin ende të pazgjidhur.